cilësohet si ndotu si kryesori mjedisit në gjithë zonën e Durrësit dhe jo vetëm. Kamera e televizionit Adrianet sjell pamje nga vend ngrumbullimi i mbetjeve urbane në Porto Romano. Ndotja pikë së pari vjen nga fakti se vend grumbullimi është i hapur, mbetjet e ndryshme vetëm sa hidhen aty dhe nuk i nënshtrohen asnjë lloj përpunimi apo mbulimi. Për më tepër, vendi është i pambrojtur, ai nuk ka as rrethim dhe as ndonjë mënyrë tjetër për të penguar hyrjen si të njerëzve ashtu edhe të kafshëve në këtë zonë. Së dyti, problemi më i madh vjen nga djegja e mbetjeve. Djegja sjell emetimin në ajër të lëndëve të ndryshme toksike, mjaft të dëmshme për shëndetin e banorëve dhe ekosistemin. Ndotja në Durrës është disa herë më e lartë se sa shifrat e lejuara. Djegja që i bëhet mbetjeve në çdo kohë ka shkaktuar jo në pak raste edhe konflikte të shumta mes banorëve të zonës dhe agjensive të zbatimit të ligjit. Shumë pranë këtij vend grumbullimi mbetje, shkullosin bagëti të imta e të trasha dhe kjo vetëm sa e shton edhe më shumë rrezikun e përhapjes së sëmundjeve të ndryshme nga konsumimi i mishit, qumështit nën produkteve të tyre. Rreth helmuese të emetuara nga djegja që i bëhet mbeturinave në mesin e të cilave gjenden edhe goma apo shumë mbetje të tjera të rrezikshme, përhapen në çdo kohë deri edhe mbi qytet. Era e keqe gjatë djegjes së mbetjeve është një shqetësim tejet i madh për banorët e zonave përreth të Porto Romanos, Shën Vlashit dhe Spitalës. Të prekura nga kjo situatë janë edhe institucionet arsimore, disa prej të cilave gjenden fare pranë vend grumbullimit. Një pamje dhe realitet mjaft trishtues është fakti kur mbi këto mbetje she edhe fëmijë të grupmoshave të ndryshme që përpiqen me çdo kusht të mbledhin mbetje të riciklueshme për të siguruar bukën e tyre të gojës. Mjaft banor po të kësaj zone kanë jetën e tyre të mbështetur në këtë vend grumbullim mbetjesh. Vendi ku depozitohen mbeturinat është i parrethuar, plerat janë të ekspozuara në natyrë dhe jashtë çdo standardi për përpunimin dhe menaxhimin e tyre. Derisa autoritetet të gjejnë një zgjidhje përfundimtare për këtë problem, qyteti do të vijojë të bashkëjetojë me këtë vatër masive ndotjeje.